punimet për rikonstruksionin e segmentit Korçë-Voskop po ecin me ritme të shpejta. Firma kontraktore ka vijuar shtrimin e këtij segmenti rrugor me çakëll dhe sipas inxhinierit që po mikqyr këto punime, Edmond Bitri, brenda disa ditësh pritet të nisë asfaltimi. Me këtë investim që po kryhet do të marr fund problemi i qarkullimit përgjatë tij, pasi ky segment ndodhej në gjendje të mirueshme dhe tejet i amortizuar, duke sjell probleme kryesisht për drejtuesit e mjeteve. Këto punime që po kryhen janë pjesë e projektit për rikonstruksionin e aksit Korçë-Voskop-Polen, të financuar nga Qeveria Shqiptare dhe Ministria e Financave nëpërmjet Fondit të Zhvillimit të Rajoneve. Projekti në total ka vlerën e rreth 430 milion lekëve, ndërkohë që punimet përgjatë këtij aksi kanë nisur prej muajit maj të vitit të kaluar. Ky projekt parashikon rikonstruksionin total duke përfshirë të gjithë elementët e nevojshëm për të qenë një rrugë me standarde, si plotësimi me vepra të artit, sinjalistikës apo ndriçimit. Rikonstruksioni i këtij segmenti do të vinë në ndihmë edhe turizmit, pasi do të lehtësohet qarkullimi drejt fshatit turistik të Voskopojës. Punimet parashikohet të mbyllen deri në muajin gusht.